Policia rrugore në Durrës mësohet se vijon kontrollet intensive në të gjitha akset rrugore të qarkut me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Kontrollet e shtuara kanë për qëllim evidentimin dhe ndërshkimin e shkelësve të kodit rrugor që janë rrezik potencial për përfshirjen në ngjarje rrugore. Kështu, gjatë një jave, si rezultati kontrolleve të shtuara në kuadër të masave për rritjen e parametrave të sigurisë, duke përdorur madje edhe pajisje logjistike bashkohore, nisur nga denoncimet e qytetarve, janë arrestuar 7 drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 të tjerë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor, drejtimi automjetit në mënyrë të paregullt. Mësohet gjithashtu se në kuadër të këtyre masave janë pezulluar në total 24 leje drejtimi, nga të cilat 19 për tejkalim të normave të shpejtësisë dhe 5 për drejtimin e mjetit në efektin e alkoolit. Kontrollet mësohet se vijojnë në çdo aks rrugor të këtij qarku.